MaxBiz. Çfarë është MaxBiz? MaxBiz është programi i cili është dizajnuar për ty si pronar biznesi, i cili do të rris fitimin tënd, kujdes, fitimin tënd në vetëm 5 javë. Si funksionon kjo? Është shumë e vështirë? Jo, është fare e thjeshtë. Tre gjërat thelbësore që ne do të analizojmë aty janë: 1. Eksploro tregjet e pa shfrytzuara. Biznesi yt tani në këto momente përballet me një treg të pa shkelur. Me stafin që ke, me burimet që ke, me klientët që ti ke tani, ti ke jashtëzakonisht shumë mundësi që mund të fitosh më shumë, mund të shfitosh shumë më tepër se ç'po fiton. Dhe këtë e them me bindje, të që vetëm duke analizuar biznesin tënd, në numrin e klientëve, në stafin tënd, neve mund të gjejmë boshllëqe pafund, të cilat ti nuk po i merr, vetëm si pasojë e mënyrës se si ti po bën biznes. Kështu që gjëja e parë që ti do të mësosh në MaxBiz është eksploro tregje të pa shkelura. 2. Bash do të zbulojmë se cilët janë indikatorët kyç për biznesin tënd. Biznesi yt mund të jetë mirë, mund të jetë keq, mund të jetë lartë, mund të jetë poshtë, por cilët janë ato faktorë, cilët janë ato indikatorë, ato tregues kyç, të cilët e tregojnë biznesin tënd që është i shëndetshëm, që është afatgjatë, është i rritshëm, apo është një biznes që është në kulmin e suksesit, por nuk e dinë se si do jetë më vonë. Nuk e dinë se cila është momenti i kurbës së suksesit. 2. Neve do të zbulojmë indikatorët kyç të biznesit tënd. 3. Është si të krijosh një marketing bindës. Tregu është i mbytur me reklama, është i mbytur me informacion, është i tej ngopur me marketing, ama ka një mënyrë shumë të zgjuar se si ti mund të bësh marketing për të zgjuar interesin e klientëve të tu potencial. MaxBiz është një program i cili në 5 javë ty do të ndihmoj që ti të kuptosh tre elemente thelbësore që unë përmenda më sipër. Dhe nga ana tjetër ti do të kuptosh që këto gjëra që unë po them janë të vërtetuara, janë persona të cilët e kanë provuar dhe kanë përmirësuar biznesin e tyre. Një vajzë ishte nga 5.000 euro shkoi në 120.000 euro. Po. Nga 5.000 euro në 120.000 euro, apo një biznes tjetër, djalë që shkoi nga 6 shifra, shkoi në 7 shifra. Më beso që këto janë rezultatet të provuara. Aty do të kesh dhe numrin e telefonit ose të emër mbi emër të personit të cilin ti mund ta kontaktosh dhe mos më beso mua. Thjesht pyet personin dhe pasaj merr informacion dhe pasaj hajde përsëri te ku. Pra, kemi rezultatet provuara. E dyta është që ti do të punosh me një trajner, me një coach, i cili është i certifikuar si high ticket coach dhe ti do t'i marrësh udhëzimet e personalizuara. Shumica e bizneseve kanë problemin që shiko se kësë funksionon për biznesin tim. Biznesi im funksionon ndryshe. Këto nuk janë për mua. Pikërisht, personal traineri apo personal coachi jo do t'jetë aty për të ndihmuar ty që këto gjëra ti implementosh në biznesin tënd. Është e thjeshtë dhe efektive. Gjuha që përdoret aty nuk është një gjuhë e jashtëzakonshme me terma teknike të vështira, është një gjuhë e thjeshtë, është nga përditshmëria dhe shembuj të pronarëve të bizneseve të nivelit tënd. Është e përgjithshme. Është efikase dhe elastike në orar. Ti do të pajisesh me një username password dhe ti mund të aksesosh nga komoditeti i shtëpisë tënde, nga telefoni jut, nga laptopi jut, nga kudo që mund të kesh internet, dhe ti nuk je i varur, që të vish patjetër të takohemi fizikisht bashkë apo në orare të caktuara. Kjo është 24 orë në 7 ditë javës. Bonus ekskluziv. Bonus ekskluziv, nëse ti vendosë ta marrësh brenda ditës së sotme, është që ne do kemi një telefonat bashkë, 20 minuta, ku do të caktojmë pritshmëritë e programit. 1, 2, 3, 5, 0. Pastaj ti do të pajisesh me username passwordin e aksesit në akademin e biznesit, Eri Business Coach, dhe aty ti do të marrësh kurikulën apo informacionin bazë i cili është i strukturuar i gjithë materialin në MaxBiz. Në përfundim, neve do të bëjmë një telefonat tjetër bashkë në fund të 5 javë, pra nga fillimi që ti e fillon 5 javë në fund, neve do bëjmë një telefonat tjetër bashkë, ku do shikojmë feedback-un dhe nëse ti nuk je i kënaqur me
kurikulën apo me programin, atëherë lekët ty të kthehen 100% mbrapsht dhe këtë e themi bindje plot, pasi neve kemi për qëllim të krijojmë bashkë një marrëdhënie pune, biznesi e vërtet e bazuar mbi besim, e bazuar mbi rezultate. Në qoftë se ky program nuk të prodhon rezultate, unë nuk kam që dua marrëdhënien me ty, sepse kjo kurikul nuk funksionoi. Atëherë, diçelini i MaxBizit është që unë neve të dy të ndërtojmë një marrëdhënie biznesi bashkë ku se unë të shtoj vlerë tek biznesi yt. Prandaj qëllimi im është që kjo është një nisje, një start për një hap më të madh. Në qoftë se kjo kurikul ty nuk të funksionon, ti do më shkruash dhe më njëherë lekët do të të kthehen 100% mbrapsht. Bonus tjetër është guida financiare e biznesit. Është një formular i cili është shumë i mirë që ta këshilloj ta bësh për biznesin tënd. Është një blueprint i cili është metodologjia e marketingut dhe e rrjedhjes së licave derisa konvertohen në klient dhe pastaj kthehen prapë në lica. Çmimi. Gjithë jemi tek çmimi, po. Çmimi është vetëm 97 euro. Se ka qlirë? Po, pikërisht, prandaj ta thash dhe që në fillim. Kjo shërben si fillim për marrëdhënien tonë. Kjo shërben si një pik starti që unë dua të ndikoj të shtoj vlerë tek biznesi yt. Është vetëm 97 euro me akses vetëm 5 javë. Në qoftë se ty nuk të prodhon vlerë, lekët janë totalisht mbrapsht. Kthehen dhe nuk ka asnjë problemi. Oferta është e kufizuar pasi janë vetëm 25 vende të lira. Kjo është një fazë testi ku unë dua ta provoj programin dhe komunikimin me ty dhe nuk do të jetë për një kohë gjatë sepse mbas me 25 blerjet e para neve do krijojmë një ide se si është programi, sa u pëlqye, sa u kthye, si u bë dhe do të bëjmë një version më të mirë dhe më të shtrenjtë. Kështu që nëse ti merr vendimin shumë shpejt për të blerë programin, kliko më poshtë, li programin dhe thjesht mba mën diçka. Ajo që ti do të humbasësh është zero. Pse? Sepse financat do të të krejnë 100% mbrapsht. Po në qoftë se nuk pëlqen kurikula, do të harxhohet koha? No, koha nuk harxhohet sepse ti mësove diçka të re dhe sido që të jetë kurikula më e keqe e mundshme të jetë, prapë ti mësove diçka të re. Ajo është fryt i punës time personale që kam bërë me pronar biznesesh të suksesshëm dhe nëpërmjet programit tim janë bërë akoma më shumë të suksesshëm. Kështu që të fitosh nga eksperjenca e këtyre pronarëve të biznesit nuk është gjë e vogël. Kështu që të sugjeroj fort, blije tani për vetëm 97 euro. Dhe të pres në takimin e parë që neve do zhvillojmë bashkë telefonatën, ku do të flasim në lidhje me pritshmëritë e programit dhe si kjo do ndikojë për biznesin tënd.